Aksi Nacional, Peqin Elbasan Librasht vion të jetë ndër njollat e zeza në qarkun Elbasanit, por edhe në rak kombëtar për numrin e lartë të aksidenteve rrugore, të cilat të referuar numrit të jetëve të humbura, janë aksidenti që kanë përfunduar me pasoja të rënda, që në kilometrin e tij janë regjistruar disa aksidente automobilistike, ndonjëherë për faj të rrugës, këmbësorit apo drejtuesit të mjetit, aksidentet nuk kanë munguar. Vetëm një javë më parë, një grua u aksidentuar për vdekje, pasi u godit nga një mjet me shpejtësi, ndërsa një tjetër automjet përfundoi në gremin dhe tre persona humbën jetën. Shumë jetë humbura ndër vite, viktim kanë mbetur këmbësor, drejtues mjetes dhe pasager, jo më kot konsiderohen njolla të zeza në rrugë. Në një pjesë të këtij aksi janë vendosur lapidar në pjesë të tjera pas vyshkjes së luleve pranë njollave të gjakut kur çdo gjë është harruar. Të friksuar shprehen për jetët e humbura dhe rrezikun që u kanoset çdo ditë banorët e zonës së Bradashëshit në Elbasan. Ata kërkojnë ndërhyrje në rrugë, sinjalistik dhe ndriçim. Kjo rrugë këto është e rrezikshme se nuk ka as trotuar as ndriçim shumë. Gjysma rrugës, gjysma ndër meteorologjisë ka. Shtypën njerëzit është bërë shumë problematike rrugë këtu. Jesim shumë shpejt si duhen kamera, duhen gjitha. Apo më nuk e di, vetë apo ne para javë në dhe gruaja ti poshtë, me shpejtësi e hudhi dhe vdiqi. Po ai një njerëz këtu duhet të trotuar që të kalojnë anash njerëz. Si me bishkiletat, edhe në këmsorët, edhe familjet që janë banueshme këtu. Del tuaj të shtyp 80 100 ora shpejtësia. Pyet motra, sa dush është shpejtësia këtu? Tu skalon nga këtu tani se ti më ta. Ai ikën 120, 100. Ku ka tu? Po ato që i kanë dhëzili shoqërojnë vetë. Se nërëshë nuk ka. Pa tjerën që është. Ma është me vjetë në është shumë. Edhe pjesë më madhe në dargët bërë asidentet. Pa shi ka dhe njës që mund t'jem, i mund t'i kem faje, po... Prap! Po ku ta di unë i shkedi që duhet bërë, vetëm me këtë qeveri nuk kërkohet asë i gjanë, se nuk bërë asë i gjanë. Asë me këte, asë me njanë, nësë bërë. Nga ura Zernis, dhe të ura Kushës, as nuk ka vendosur 30 vjet. Kto e ka bën Veroxha, diktator ka qenë e bani punun. Po e rruga tjetër duhet të bëhet ajo vjetra, të asfaltohet bazë ajo si gjithë rrugë. Edhe lehtësohet qyteti e di dhe ikën në rrugën. Ktu kalojnë të gjithë. Ktu vijnë nga Maqedonia, nga Bullgaria, përveç Korçës, Librazhit, gjithë tu kalojnë me këtë rrugë për plasën në mes të Shqipërisë. Edhe kjo nuk e banushëm as shive. Po aksident aty? Po arsyesa kush e pat fare, po po aksidenti. Ku frikimi? Shumë kej, shumë për përpremës, kemi shumë frikë. Në rri në veshës, erën të ne, erën pasaj. Por reglat, reglat që du të vjen reglat e asaj, këmësorës asaj, të ropët. Ekspertët rrugor në analizat e tyre evidentojnë se segmenti rrugor prej 2 km shpara Librazhdit duhet mbrojtur me rjetë për rënjën e gurve, që bëhen shkak për devijime dhe humbje kontrolit të mjeteve rrugore. Në periudha me shira dhe temperatura të ulta, rruga bëhet e rrëshqitshme për shkak të tatpjetave dhe kthesave të vijueshme. Për këtë rrezik duhet pajisur me sinjalistik kufizuese, të shpejtësisë dhe sinjale rreziku, si dhe duhen marr masa për hedhje kripe në rast ngritash apo dëbore. Segmenti Elbasan-Qafthan është shumë i mbingarkuar me kthesa të vijueshme dhe kamionët Mermarkjo e bëjnë të pamundur parakalimin. Kjo manovër është bërë një nga shkaqet kryesore të aksidenteve. Nevojitet rritja e numrit të kursive ose në orarit e ditës duhet të pezullohet lëvizja e mjeteve të rënda.